Po, ne dim që në grupin parlamentar ka një ngërç. Ka filluar që në shtator të vitit kaluar dhe që është e domosdoshme që të kapërcehet zgjidhjet. Dhe kapërcimi i këtij ngërçi vjen vetëm nëpërmjet bisedimeve, gjetjes një të mesme të përbashkët. Dhe uroj që sa më shpejt kjo të zgjidhet në mënyrë që të arrim të dalim me një kandidat të përbashkët në zgjedhjet vendore. Dyert e Partisë Demokratike janë të hapur për çdo demokrat i cili vendos të bashkohet shumicës. Do të rikandidoni zotë Spanjës? Do ta vendosin Demokratët e Shkodrës. Sot Gjerasin taftoj nëpërmjet jush dhe jam i gatshëm me zotin Ali Beaj dhe me të gjithë deputetët e qarkut të Fierit të zbresim bashkë në bazë të diskutojmë. Do të jetë një gjë e mrekullueshme që e presin anëtarët. Madje do të isha gati të lija dhe vendin tim si drejtues qarkut. Vetëm të vinte. Politika është e komplikuar dhe ju e dini më mirë nga të gjithë se jeni gazetar që keni ndjek politike. Natyrisht është gjë me fat kur koherenca dhe bashkimi ecin bashkë. Por gjithsesi duhen gjetë format për tezë përpara sepse është e rëndësishme më bashku. Është e rëndësishme me qenë sa më shumë bashkë për të ndryshuar situatën në Shqipëri. Kështu nuk ecet më.